Njerëzit kanë për ta shijuar këtë ndeshje. Sem, ti nje disa emra të Shqipërisë besoj, emra të lojtarëve të Shqipërisë. Cili prej tyre mund të ishte pjesë e kombëtares së Anglisë, nëse jo si titullar në stol? Pra kush nga lojtarët e Shqipërisë mund të ishte pjesë e kësaj kombëtare të Anglisë? Okay, interesting, because that's a very difficult question, because I know that there is quality in the Albanian team, but the England team is very competitive, so much so that some even really good players have not made it into this England squad. Është interesante dhe një pyetje e vështirë. Unë e di potencialin dhe cilësitë e Shqipërisë, por Anglia është shumë kompetitive. Janë shumë emra të njohur të cilët nuk kanë mundësi të jenë pjesë e këtij ekipi të Anglisë kundër Shqipërisë. Për arsye dëmtimi, nuk është Trent Alexander-Arnold, nuk është Cole Palmeri, nuk është as Joe Stones, por sërish ne kemi një ekip me emra që janë shumë të frikshëm dhe me shumë kualitete. Madje edhe Sakai i Arsenalit nuk do të jetë gati për Shqipërinë me shumë mundësi. Unë mendoj se nëse do të ishte në 100% e tij më të mirë, Armando Broja mund të ishte lojtari i cili mund ta ndihmonte Anglinë nga lojtarët e Shqipërisë. Përveç Armando Brojës, unë mendoj se edhe Marash Kumbulla, i cili më parë ka luajtur me Romën dhe tani është pjesë e Spanjolit, nga ajo që unë kam parë nga ndeshjet e Spanjolit këtë vit, Marash Kumbulla është një mbrojtës i pabesueshëm dhe mund t'i bënte punë edhe Anglisë. I've seen a terrific defender, and those are in short supply. Në rregull, dhe nëse marrim një supozim se Anglia do të fitojë grupin, kush mendon se do të mbante vendin e dytë, Shqipëria apo Serbia? Difficult, and we don't know that England are going to win it. We expect England to win it, and I think that the smart money is on that. That's a really difficult question. Është e vështirë të thuash që tani se Anglia do të fitojë grupin. Pavarësisht se ne e presim që Anglia të fitojë këtë grup, është një pyetje e vështirë sepse Serbia dhe Shqipëria nuk kanë performuar mirë në Ligën e Kombeve. Nëse do të shikoje forma në përgjithësi, do të zgjidhje Serbinë, por unë mendoj se nuk ka shumë diferenca të mëdha mes dy ekipeve dhe çdo gjë do të jetë shumë e ngushtë. Kjo çështje me siguri do të zgjidhet në ndeshje direkte mes Shqipërisë dhe Serbisë, pra në ato takimet kokë në kokë. E imagjinoj që do të jetë një ndeshje shumë emocionale. Luajtëm me Serbinë Europian dhe fituam shumë ngushtë kundër tyre, 0-1, por në atë ndeshje ne nuk kemi qenë fare në ditën tonë dhe kemi luajtur shumë keq. By a goal to nil, but you know, England were not at their best, and Nikola Milenkovic was absolutely superb that night, kept Harry Kane very, very quiet, so they have some great players, but I think it's a toss-up. That second place is up for grabs. Cilin lojtar do të na jepë nga Anglia që të fitojë me Serbinë? Okay, we will loan you Cole Palmer. Okay, it's good. And the last question, how do you see the results of the... Dhe pyetja e fundit, si e shikon ndeshjen mes Anglisë dhe Shqipërisë? Cili mendon se do të jetë rezultati? I think they'll win relatively well. I think there's no disrespect to Albania here, but I think Thomas Tuchel's got a new group and is determined to set them on the path that leads them to the World Cup. I think that they'll play with a direct style, energetic, Mendoj se Anglia do të fitojë, besoj se Anglia do të fitojë. Nuk është mungesë respekti ndaj Shqipërisë, por Tuchel ka një grup të ri dhe do të shkojë larg në botror. Do të fusi një filozofi të re dhe ka shumë pasion në punën e tij. E shikoj shumë të vështirë për Shqipërinë. Më parë ne kemi luajtur një futboll jo të mirë, një futboll të ngadalë shumë dhe me një qarkullim topi i cili nuk ishte ai më i miri i mundshëm. Me trajnerin Tuchel do të ndryshojmë filozofin